ndalë për këtë, po e shkoj gjithmonë e po frekuentojnë më shumë, po afrojnë më shumë. Kush do ka dëshirë të kaloroj, kush ka dëshirë të bëjë një xhiro jashtë, kush ka dëshirë të mësoj. I shkojnë edhe këto pengesa këtu që bëjmë ne me kuajt, edhe kanë dëshirë të provojnë me ne, pse jo? Nxënësit që janë, që vinë vazhdimisht, e kanë çdo ditë një javë. Kurse turistët edhe nga gjithë Shqipëria më shumë janë të premte, të shtunë e të ditë. Gjatë fundjavës mund të vizitojnë deri në 200 vetë, plus e shkoj se çdo javë ka edhe më shumë kërkesa, domethënë. Kemi pasur turistë nga gjithë Europa, edhe nga Amerika, nga gjithë bota, duhet të them. Dëshira më e madhe e Hilmi Myrtollarit është të krijojë klubin e hipizmit dhe të nxjerrë kampion të cilët të përfaqësojnë Shqipërinë në kompeticione të ndryshme. Që në fillimet e funksionimit të kësaj qendre, interesi i rinjve që ndjekin kurset e hipizmit ka qenë i lartë. Prej sa kohësh e bërë pjesë e qendrës së hipizmit? Prej një viti e gjysmë që në fillim. Sa ke zgjedhur që të marrësh pjesë në këtë kurs? Sepse është një nga sportet që më tërheq më shumë. Ndihem shumë e kënaqur kuajt më afrohen edhe gjithashtu ndihem shumë e kënaqur kur arri që të kem sukses këtu. Nuk mendoj se do e lej ndonjëherë. Sa vjeç je? 8. Sa kohë ke që kaloron? Një vit. Dhe si ndihesh? Shumë mirë. Unë do bëhem një sportist, sepse kalorimi më pëlqen shumë. Unë kam rreth një vit e gjysmë që merrem me këtë sport. Është diçka e veçantë në qytetin tonë dhe diçka e bukur. Edhe nëse do të zgjedh një profesion tjetër, hipizmi asnjëherë nuk do të jetë anashkaluar për mua. Me hipizëm që merrem kam rreth 2 vjet. Si ndihesh? Ndihem shumë mirë, trupin e kam gjithmonë në formë, është një sport që i vjen të gjithë muskujt në lëvizje, të mban në formë. Pse ke zgjedhur të merresh me hipizëm? Është një sport shumë i veçantë nga të gjithë sportet e tjerë. E mendoj të jemi një sportist profesionist dhe të marr pjesë nëpër Europë dhe nëpër gara ballkaniane. Puna dhe pasioni i Hilmiut në ngritjen e kompleksit të hipizmit në Korçë është një shembull frymëzimi për të gjithë. Sipas tij, iniciativa të tilla duhet të mbështeten edhe nga shteti për të shtuar shërbimet në sektor. Vazhdueshëm vitet e fundit, duke u shndërruar në një prej sektorve më të rëndësishëm për gjenerim të ardhurash dhe punësim. Ky investim modern në fshatin Turan është një tjetër produkt që i shtohet qytetit juglindor në funksion të zhvillimit të turizmit, duke tërhequr vëmendjen e të gjithë të apasionuarve pas sportit të hipizmit.